Shikues të nderuar, mirëmbrëma, jemi bashkë në këtë ditar të Kosovës ku me mua Rosal Babejdon, ndër të tjera do të ndiqni. Të gjithë me sytja Strasburgu këtë të martë ku raporti i hartuar nga deputetja greke Dora Bakojanis për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës mori dritën jeshile nga asambleja e këtij organizmi. Shumica e deputetëve që folën në asamblen parlamentare të këtij organizmi mbështetën antarësimin, ndërsa Bakojanis përsëriti se Kosova i ka plotësuar të gjitha kushtet. Asociacioni sipas saj është çështje e brendshme. Mundësia e ndonjë kushti për Kosovën për antarësimin në Këshillin e Europës sipas kryetarit të kuvendit Glauk Konjufsa do të ishte krejtësisht e pavend. Loja diplomatike e Serbisë ka ngjallur një lloj frike në Kosovë, se themelimi i asociacionit mund të vendoset si kusht para vendimit final nga Këshilli i Ministrave më 16 maj. Serbia ka vetëm një detyrë të njohë Kosovën de facto ose nuk ka asnjë shans të afrohet në Bashkimin Evropian. Nëse deri sot flitej për kushte vetëm për Kosovën, tashmë është Serbia që ka kushtin më sfidues për të. Kanë qenë ambasadorët e vendeve antare atë që kanë formuluar të detyrim për Serbinë. Dalemi tani tek zhvillimi kryesor i ditës, se gjithë vëmendja ka qenë në Strasburg të martë ku raporti i hartuar nga deputetja greke Dora Bakojanis për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës u votua në asamblen parlamentare të këtij organizmi. Diskutimi u mbajtën në asamblen në prag të votimit ku shumica e deputetëve që morën fjalën e kanë mbështetur antarësimin e Kosovës. Bakojanis tha se asnjë gur nuk ka mbetur pa u lëkundur në përgatitjen e raportit dhe se është konfirmuar se pavarësisht disa mangësive, Kosova është demokraci funksionale, duke i bërthirë Këshillit të Ministrave të ftojnë Kosovën të bëhet antare e Këshillit të Europës. Ajo ka thënë se juristët kanë konfirmuar qëndrimin se vendi i përmbush kërkesat bazike për t'u bashkuar këtij organizmi. Bakojanis shpjegoi se raporti nuk prek çështjen e njohjes apo mosnjohjes së Kosovës dhe se kjo duhet të mbetet kompetencë e shteteve. Deputetja greke ka përmendur hapat që ka bërë Kosova për t'i përmbushur kushtet, përfshirë edhe zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese për pronësinë Kishës Ortodokse Serbe në Deçan. Këtë e ka quajtur si problemin më të madh në zbatimin e ligjit në Kosovë që ka pritur nga viti 2016, duke folur për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Ajo ka thënë se këtë e ka konsideruar si çështje krejtësisht në kompetenca të brendshme të Kosovës. Bakojanis u kërkoi shteteve mosnjohëse të lejojnë mbrojtjen e 2 milion kosovarëve nën çadrën e BE-s. Thank you very much, Mr. President. First of all, I would like to thank Dora Bakojanis. You did a great... Deputetja serbe në asamblen parlamentare në Këshillin e Europës ka reaguar ashpër për kandidaturën e Kosovës në Këshillin e Europës. Donja Simonović kërcënoi Europën duke theksuar nxitjen e lëvizjeve separatiste në rajonin e Ballkanit Perëndimor në rast pranimit të Kosovës, ose Kosova, ose ajo në Këshillin e Europës, shpreh deputetja. The end of the road. Decision of supporting this report. Jemi në fund të rrugës. Vendimi për të mbështetur raportin e Donja Bakojanis nga pjesa më e madhe e asamblesë tregon për Serbinë se ju vërtet mund të thyeni të gjitha rregullat vetëm për të vendosur vullnetin dhe fuqinë tuaj pavarësisht ligjit dhe drejtësisë. Ne pam ignorancën tuaj për objektivat. Nuk keni dhënë asnjë shpjegim logjik. Më lejoni t'ju kujtoj se çfarë nuk është logjike. Raportuesit thyen rregullat gjatë përgatitjes së raportit. Vendosja e asociacionit është thelbësore. Serbët që jetojnë atje dhe vuajnë në regjimin e Kurtit nuk janë llogaritur fare. Ministrat e Kurtit janë këtu. Është më e rëndësishme për ju kalimi i raportit për LGBT. Ky është shkatërrim, jo drejtësi dhe vlerë për vlerat e Europës, për të cilat njerëzit kanë ndëruar. Nëse fusni Kosovën, po përjashtoni Serbinë. Nëse fusni Kosovën, po përjashtoni Serbinë. A jeni të sigur se është e lehtë kjo gjë? Çdo gjë mund të ndodhë. Kjo do të përkrahë separatizmin në vendet fshinje. Përgatituni për ditët që do të vinë. Por pavarësisht kundërshtisë së Serbisë dhe atyre që e mbështeten në këtë seancë të asamblesë së Këshillit të Europës, Kosova ka marrë dritën jeshile, një votim i dytë ky, pas atij në komisionin para pak kohësh, që i hap rrugën antarësimit në Këshillin e Europës. Unë ju lë me disa pamje pa koment për të ndjekur edhe momentin kur delegatët dhe përfaqësuesit e vendeve antare të asamblesë parlamentare të Këshillit të Europës i kanë dhënë pra dritën jeshile raportit të Dora Bakojanis. We now proceed to vote on the draft opinion contained in document 15958 as amended. I remind you that a two-third majority is required. The vote is open. Thank you.
The vote is closed. I call for the result to be displayed. The draft opinion is adopted. Mirë kemi ndjekur për pak çaste dhe momentin e votimit të rekomandimit të deputetes greke Dora Bakojanis. Kemi parë sallën që ka shpërthyer në duar trokitje, pikërisht edhe në diskutime dhe fjalën e tyre. Shumica e deputetëve sinjalizuan pra se raporti do të miratohej pasi e mbështetën gati të gjithë rekomandimin që Kosova i ka plotësuar kushtet për t'u antarësuar në Këshillin e Evropës. Kryetari i Kuvendit Glauk Konjufsa deklaroi se nuk do të pranojnë kushte të reja për antarësim në Këshillin e Evropës. Në ndritën e raportimeve se Kosovës do t'i duhet të lëviz drejt themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. A i tha se çdo kriteri ri bëhet për të shpëtuar emisarin e BE-s Miroslav Lajçak. Ndjeki materialin e Ideal Golës. Kryetari i Kuvendit Glauk Konjufca deklaroi se është e pandershme që Kosovës t'i vijen kushte të reja para votimit final për antarësimin në Këshillin e Evropës. Së fundmi u raportua se Kosovës do t'i kërkohet që draft statutin e asociacionit të pranuar nga ndërkombëtarët ta dërgojë në gjykatën kushtetuese për vlerësim para mbledhjes së ministrave të jashtëm të Kije në muajin maj. Nuk mendoj që ato janë në raportin e zonjës Bakojanis. Nuk mendoj që është e ndershme për Kosovën të përjetoj kushtet të tjera shtesë nga ato që mund t'i lexoni në vetë raportin, të cilët e kanë përpiluar tek e fundit ekspertët eminent të Këshillit të Evropës. Nëse shtetet tjera dëshirojnë qeverit e tyre të vendosin kushte shtesë, atër kjo mendoj që është e papranueshme, është dëmtim i qëllimshëm i Republikës Kosovës edhe interesit saj. Nëse do të vendoset kusht asociacioni, Konjufsa tha se kjo do të bëj për interesat të ndërmjetësit Miroslav Lajçak dhe proceseve që ai nuk ka përmbyllur. Po zonja Bakojanis shumë let do të mund të kështë shkruajtur që asociacioni, nëse nuk e bëni asociacioni, nuk mund të antarësoni, po nuk e ka thënë këtë gjë. Atëherë pse dikush do të më ngarku me diçka ma shumë se që ka ngarku zonja Bakojanis dhe Këshilli i Evropës. Atëherë kjo do të ishte për interesat të zotit Lajçak dhe të proceseve që ai nuk ka mujtë mi përmbyllë edhe nuk ka mujtë mi përfundu, me na i qitë në qof edhe disa kriterë shtesë të cilat janë të pa ndershme. Raporti raportueses Dora Bakojanis nuk specifikon që duhet që asociacionit të themelohet para antarësimit, mirëpo pas përfundimit të këtij procesi do të krijohet një komision monitorues për të parë implementimin e marrëveshjeve me Serbinë. Njoja de facto e Kosovës bëhet zyrtarisht një kusht për Serbinë nëse dëshiron që ta antarësohet në Bashkimin Evropian. Ambasadorët e vendeve antare miratuan tekstin e përditësuar për kapitullin 35, që nënkupton se Serbia duhet të zbatoj plotësisht detyrimet që rjedhin nga marrëveshja e normalizimit me Kosovën dhe aneksin e zbatimit e arritur në Ohër. Në vendimin e fundit të ambasadorëve të shteteve të BE-s, thuhet se të gjitha diskutimet për zbatimin e paktit për normalizimin duhet të zhvillohen në kuadër të dialogut Prishtinë-Beograd. Mediat në Serbi raportojnë se teksti për negociatat në kapitullin 35 është miratuar pa diskutim dhe pritet që të konfirmohet zyrtarisht më 22 prill. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić takoi ndërmjetësuesin Lajçak në Mostar të Bosnjës, me të cilin foli për serbët e Kosovës dhe për atë që e konsideroi një situatë që tashmë nuk zgjidhet më me dialog. Pavarësisht se u tall me faktin që Lajçak nuk do të lehtësoj më bisedat në Bruksel, Vučić e konsideroi atë një partner afatgjat. Panajiri i biznesit në Mostar të Bosnjës dhe Hercegovinës bëri bashkë Aleksandar Vučić, Milorad Dodik dhe Miroslav Lajçak. Presidenti serb takoi ndërmjetësuesin e Bashkimit Evropian për dialogun Prishtinë-Beograd. Vučić njofton se me Lajçakun pati një bisedë të hapur dhe konkrete për ato që i konsideroi sfida që e presin popullin serb, ngjarjet në Kosovë dhe zvoglimin e hapësirës për zgjidhjen e çështjeve të hapura përmes dialogut konstruktiv dhe respektimit të së drejtës ndërkombëtare. Si partneri i afatgjat, Lajçak e di se Serbia gjithmonë dhe kudo do të luftojë për popullin, vendin dhe të vërtetën e saj. Ne nuk kemi atë dhe tjetër.
as nuk mund të shikojmë diku tjetër. Presidenti serb pretendoi motej se vendi i tij po bën një politikë të përgjegjshme dhe serioze për ruajtjen e paqes dhe stabilitetit në rajon, por paralajmëroi se nuk do të ketë asnjë tërheqje apo kompromis për sigurinë e serbëve dhe mbrojtjen e interesave kombëtare. Si për të treguar afrimitetin e tij me Lajçakun, Vučić tentoi edhe të bënte disa shaka, duke marrë shkas edhe nga raportimet se nuk do të jetë më në rolin e ndërmjetësuesit të BE-s për dialogun Prishtinë-Beograd. Presidenti serb kritikoi organizatorët duke thënë se nuk kanë ditur ta prezantonin Lajçakun. Miroslave. Ata e din se diçka është nga Europa. Tani çfarë është? Ai as vet nuk e di, por nuk ka rëndësi. Dhe vure re Miroslav, për ty duar trokitëm vetëm 10 vet, por kur dola un kishte shumë më shumë. Duhet të punoni më shumë për imazhin dhe reputacionin e Europës. Gjatë qëndrimit në Bosnjë, Vučić ka folur me Dodikun lidhur me rezolutën për gjenocidin në Srebrenicë që pritet të miratohet në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Presidenti serb pretendoi se vendi i tij ka vërtetuar para gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë se nuk është përgjegjës, kurse Dodiku i sankcionuar tentoi të minimizonte gjenocidin në Srebrenicë, duke pretenduar se janë vrarë më shumë serb në Sarajevë dhe se po tentohet të krijohet një mit me Srebrenicën. Kosova bën mirë të armatose dhe të fuqizoj kapacitetet e veta pasi situata në Ballkanin Perëndimor është e paqëndrueshme. Kështu mendon eksperti i çështjeve të Ballkanit Perëndimor nga Bosnjë dhe Hercegovina, politologu dhe autori dy librave Jasmin Mujanović. Në një prononcim për mikrofonin e A2 CNN, ai tha se situata e sigurisë në rajon varet shumë nga tendencat gjeopolitike globale, veçanërisht lufta në Ukrainë. Mujanović fajson Serbinë për dështim të dialogut, ndërsa e sheh pozitive ikjen e Lajçak nga detyra e të dërguarit të posaçëm të BE-s. Me ekspertin bisedoi gazetari ynë në Prishtinë Ideal Gola. Fatkeqësisht, situata e sigurisë në Ballkanin Perëndimor vazhdon të varet në mënyrë disproporcionale nga tendencat gjeopolitike globale. Situata në Ukrainë tani është shumë shqetësuese, mendoj nga perspektiva e stabilitetit të këtij rajoni. Unë besoj se në rast se Ukraina dështon në zmbrapsjen e ofensivës aktuale të Rusisë, ne mund të kemi një shpërthim të ngjashëm të incidenteve të sigurisë, nëse jo konflikt në Ballkanin Perëndimor. Sepse ne e dim që për fat keq, qeveria në Serbi, si dhe në Banja Luk dhe Bosnjë Hercegovin, është shumë e varur nga Rusia. Dhe sa herë që mendojmë se Rusia është forcuar apo trimëruar, ata e konsiderojnë gjithashtu një mundësi për të testuar ujrat mbi qëllimet e tyre strategjike në Ballkanin Perëndimor. Pra është një situatë paqëndrueshme në përgjithësi. Një nga gjërat pozitive që ka ndodhur, të paktën sa i përket Kosovës, është fakti se qeveria ka investuar në aftësinë e saj mbrojtëse. Mendoj se kjo duhet të vazhdojë sepse garancia më e mirë në fund të ditës së stabilitetit në rajon është një sistem i fortë parandalues në vende si Kosova, por edhe Bosnia dhe Mali i Zi. A mendoni se një marrëveshje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë mund të arrihet shpejt? No, I don't think there's any reason to expect that. I think jo, nuk mendoj se kjo mund të ndodhë, mendoj për fat keq se kemi një situatë ku derisa të ketë një ndryshim kategorik të perspektivës në Beograd, nuk mund të presim asnjë lloj përparimi kuptim plot në këtë proces. Kjo për fat keq do të thotë se ne mund të mos shohim përparim për disa vite. Mendoj se Kosova duhet të investojë në kapacitetet dhe në marrëdhëniet e veta dhe të përpiqet të shkëputet nga jashtëquajturi dialog, sepse dialogu nuk po ndodh. Dhe Kosova nuk mund të presë për dekada të tëra derisa të ketë një lloj transformimi domethënës demokratik në Serbi. Kështu që unë mendoj se disa nga përpjekjet e fundit nga qeveria e Kosovës, sa i përket Këshillit të Evropës, janë shumë pozitive dhe demonstrojnë se çfarë mund të bëhet nga Kosova, edhe kur nuk ka dialog kuptim plot me Serbinë. Kë fajsoni për dështimin e procesit të dialogut? Është shumë e vështirë të thuhet se ka një përgjegjës tjetër përveç Serbisë. Duhet të them se Serbia ka treguar her pas here se nuk është e gatshme të pranojë realitetin e suverenitetit të Kosovës dhe se nuk është e gatshme të ndërmarrë hapa që kërkohen për të normalizuar atë realitet të suverenitetit për shtetin serb dhe për publikun serb. Serbia vazhdon të angazhohet në dialog duke e mohuar në të njëjtën kohë realitetin politik në terren. Kjo nuk është e mundur dhe në të njëjtën kohë për fat keq ne kemi parë gjithashtu se komuniteti ndërkombëtar po e toleron qëndrimin e qeverisë serbe.
Ju e dini faktin që, për shembull, për më shumë se 3 vite gjysëm kemi pasur të dërguarin e posaçëm për dialogun si dhe shefin e politikës së jashtme të BE-s nga vendet jo njohse. Mendoj se kjo është vërtet shumë problematike. The special envoy for the Serbia-Kosovo dialogue, how do you see the candidacy of Mr. Borut Pahor? Si e shihni kandidaturën e Zotit Borut Pahor si i dërguar i ardhshëm i BE për dialogun? Well, certainly Mr. Pahor is a better choice than Mr. Lajçak. E po sigurisht që Zoti Pahor është një zgjedhje më e mirë se Zoti Lajçak, duke qenë se Slovenia të paktën e njeh Kosovën. Duhet të thënë se Slovenia në përgjithësi ka pasur një politikë dhe qëndrim shumë të mirë ndaj Kosovës, por edhe ndaj Bosnjës, që nga pavarësia e saj dhe në fund të fundit është një vend i Ballkanit perëndimor, kështu që është diçka pozitive. Unë mendoj se Zoti Pahor do të ndeshet me shumë nga të njëjtat problematika me të cilat u has edhe Lajçaku, që është se ai do të ketë një qeveri në Beograd që nuk është e gatshme të merret me thelbin e çështjeve. Kështu ai nuk do të jetë në gjendje të bëjë shumë për të nxitur qeverinë në Beograd të angazhohet në dialog më kuptim plot me Kosovën. Zoti Pahor nuk mund të thotë, për shembull, ne do të sankcionojmë Aleksandar Vučić ose Aleksandar Vulin ose ndonjë numër zyrtarësh të tjerë serb, nëse nuk ka një angazhim kuptim plot për dialogun, sepse në fund të ditës Hungaria do të bllokojë çdo lloj sanksionesh të Bashkimit Evropian kundër qeverisë së Serbisë, siç kanë bërë me zotin Dodik në Bosnjë. Of other potential Serbian officials unless there is meaningful commitment to the dialogue. Thank you. Thank you. Mirë do t'i rikthehemi edhe një herë zhvillimit kryesor të ditës dhe që ka qenë vota pro Kosovës në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës, ka ardhur dhe reagimi i parë i Prishtinës zyrtare për votën në Asamblenë Parlamentare. Presidentja Osmani deklaroi se sot Kosova shënoi një moment historik në rrugtimin e saj evropian. Votimi i sotëm në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës është një dëshmi e përkushtimit ton për drejtësi, barazi dhe për parimet themelore të demokracisë, deklaroi presidentja Osmani. Ajo falenderoi të gjithë ata që nëpërmjet votës mbështetën qytetarët e Kosovës dhe kauzën e tyre për të drejtat e njeriut. Urime Kosovës dhe të gjithëve që kanë kontribuar në këtë arritje historike, është një hap drejt antarësimit të plot, e mbyll mesazhin e saj presidentja e Kosovës. Albin Kurti, kryeministri i Kosovës, reagoi gjithashtu në rrjetet sociale. Faza e radhës dhe e fundit që na pret është ministeriali në muajin maj, meqense që nga viti 1951 Komiteti i Ministrave nuk ka marrë vendim ndryshe nga opinioni i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Besojmë që edhe faza e ardhshme do të përmbyllet me sukses. Megjithatë, puna jon do të vazhdoj, theksoi Kurti. Mëtej ai shtoi se nga antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës fiton demokracia, sundimi i ligjit dhe të drejtat e njeriut, e me Kosovën aty Këshilli i Evropës fiton një demokraci të re e të gjallë ku sundon ligji dhe respektohen të drejtat e njeriut. Shikues të nderuar, ishte gjithçka që kishim përgatitur për sot. Bashkë natën e mirë.